Έλα. Μπέσα. Ρώνα, δεν είναι τσιμβιέτσι. Κλέα. Τι είναι Κλέα. Τζένσιλα. Νόρμα και το ήταν τζένσιλα. Unë duhet t'i ki se kam pak pun. Gjithsesi flasim prap, inshallah. Suela edhe një qi. Drilona. Me qërë se do të thamë gjithë emrat, besoj deri më njësë më mbaroj. A do më urojsh të ti ndjen? Normal që po do uroj. Kur do dalësh në takim me Melisën? Nuk e di akoma. Ndoshta më vonë. Pse jo? Ani da si e? Lesa. Ju duhet të gjithë, edhe faleminderit shumë gjithë komentet, edhe për like, edhe për atë video që keni bërë. Te duam, edhe unë ju duhet të gjithë.